Specializimi i mirëfillt në profesionet të caktuara është sfide që të kohë. Arsimi lartë me ndryshimet e ti të vazhdueshme mbetet baza e edukimit profesional të brezit të ri në përshtatje me tregun e vështirë të punës. Sistemi arsimit të lartë në Shqipëri, edhe pse më shumë se sa 50 vjeçar, mbetet relativisht i ri. Janë 12 institucionet arsimit të lartë publik. I pari universitet është ai bujqësor i Tiranës, i cili u themelua më 1 nëntor të vitit 1951 në emrin Instituti i Lartë Shtetëror i Bujqësisë. Në vitin 1991 kaloi në emërtimin e një universiteti. Zhvillimi sasior dhe e cilësor i Universitetit Bujqësor të Tiranës deri më sot ka qenë i kushtëzuar nga zhvillimet e shumta politike dhe social-ekonomike. Marsi i vitit 1997 ka shënuar një njollë të zezë në historinë e tij. Për arsye të pazbuluara, institucioni u shkatërua tërësisht dhe periudha e rindërtimit zgjati deri në vitin 1999. Ndërkohë nga vitet 2000 e deri më sot, universiteti ka kaluar në stadin e reformimit akademik, konceptual dhe institucional, dhe konsiderohet si periudhë e modernizimit fizik. Universiteti Bujqësor është i strukturuar në 5 fakultete, AI Bujqësisë dhe Mjedisit, i Ekonomisë dhe Agrobiznesit, Fakulteti i Bioteknologjisë dhe Ushqimit, AI Shkencave Pyjore dhe i Mjekësisë Veterinare. Numri total i studentëve në këtë universitet është 14.000. Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit është i pari në universitet, me kapacitetet më të mëdha në ambiente dhe në numrin më të lartë të studentëve, që shkon në 5.500. Fakultet synon të kthehet në një pikë referimi për zhvillimin rural, veçanërisht bujqësinë, duke kontribuar në integrimin europian të vendit. Sipas dekanit të institucionit, kontributi i këtij fakulteti për zhvillimin e mjedisit është rritur ndër vite. Mbetet fakulteti i parë i Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe tashmë është dhe fakulteti më i madh i tij me 78% të aseteve të universitetit, i përbërë nga 5 departamente, të cilët ne kemi 7 drejtime studimi diplomash në nivelin bachelor dhe po aq në nivelin master, i kompletuar me të 3 nivelet e studimit, pra në bachelor, në master dhe në shkollën e doktoraturës. Sigurisht, prioritetet e fakultetit tonë gjithmonë janë ato që i paraprin tregu të punës për në sektorin e bujqësisë, të blegtorisë dhe të peshkimit dhe akuakulturës. Por, të gjitha këto së bashku janë të kombinuara dhe të koordinuara me mjedisin. Ne kemi dy drejtime kryesore inxhinierike, pra inxhinierin agrare dhe inxhinierin mjedisore si diploma. Stafi pedagogjik i fakultetit ton është i përbërë 70 deri në 80% e ti janë profesor dhe profesor të asociuar, pra me titull akademik, dhe pjesa tjetër janë doktor dhe me master, gjithashtu kemi disa pedagog të ri që janë, ne i quajmë tani asistent pedagog. Interesi për zhvillimin në fushën e bujqësisë është shumë i madh, sepse është edhe një nga prioritetet strategjike të zhvillimit të ekonomisë shqiptare, pra sektori i bujqësisë, por kjo jo vetëm për këtë, por edhe për një arsye tjetër, sepse diplomat e fakultetit ton historikisht edhe para viteve 90, ato studentë që kanë mbaruar atëherë dhe këto tani janë diploma të krahasueshme dhe kompetitive dhe në tregun më gjerë se sa tregu shqiptar, le të themi në Europë, por
pse jo edhe në Amerikë. Gjithmonë më tepër domosdoshmëria e kujdesit për mjedisin po merr një rëndësi madhore për shoqërinë tonë. Misioni kryesor i Fakultetit të Bujqësisë dhe Mjedisit është arsimimi profesional i specialistëve të fushës. Në Departamentin e Agromjedisit dhe Ekologjisë bëjnë pjesë rreth 1500 studentë në të gjitha programet e studimit. Qofse i hemi vështrim të përgjithshëm të gjithë zhvillimeve, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në arenën ndërkombëtare, ne shohim që çështjet e mjedisit janë në agjendën e çdo qeverie sot në botë dhe akoma më shumë në agjendën e qeverisë shqiptare. Departamenti i mjedisit që unë përfaqësoj aktualisht është në avangard të gjithë zhvillimeve të Universitetit Bujqësor dhe të Fakultetit të Bujqësisë dhe të Mjedisit. Ne kemi plotësuar një boshllik të lënë nga disa institucione që më parë mbulonin, le të themi, çështjet e mjedisit, që vareshin nga dikastere të ndryshme, dhe sot aktualisht ne mund të flasim jo më për ndryshime sasiore, por ne sot flasim për një hop cilësor për sa i përket shërbimeve që ofron ky departament. Ju do keni rastin ta shikoni edhe më vonë infrastrukturën, por ne sot me kuptimin e plotë të fjalës jemi të barabartë me të gjithë institucionet tona analoge në vendet europiane. E them me bindje të plotë pasi fal përkushtimit të gjithë stafit të departamentit akademik dhe teknik, ne sot kemi një infrastrukturë moderne për sa i përket të gjithë analizimit dhe monitorimit të treguesve mjedisor. Për ta bërë më të kuptueshme dhe më të prekshme për shikuesin dhe për publikun që na ndjek nëpërmjet misionit tuaj, konkretisht mjedisi, pavarësisht që duket në pamje abstrakte i pakapshëm, le të themi, ai është një gjë konkrete, sepse bëhet fjalë për cilësi. Cilësi uji, cilësi toke, cilësi ajri. Mbështetur në këtë aspekt, të gjithë këto tregues nga pikpamja shkencore duhet që të kthehen në tregues që kanë vlera të madhshme. Pasi sot ne kemi nevojë që këto tregues të shprehen në vlera të madhshme. Në këtë kontekst futet roli i Departamentit të Mjedisit, futet roli i laboratorit shkencor. Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit është i pajisur edhe me një laborator shkencor me aparatura të standardeve moderne, i cili u vjen në ndihmë studentëve për kryerjen e eksperimenteve mësimore. Pajisjet janë të reja dhe të shfrytëzueshme për orët laboratorike, ku të kryen analiza specifike për treguesit e tokës. Para dhe rëndësishme është që ky është një laborator i kompletuar sa i përket pajisjeve dhe mjeteve të punës. Kjo krijon mundësi që ne të punojmë kryesisht për mbështetjen e punës shkencore për Universitetin Bujqësor të Tiranës. Normalisht mbështesim doktorant, kemi rreth 9 doktorant që i mbështesim në punën e tyre kërkimore, që janë në fushën e mjedisit, përfshirë analizat e tokës dhe të ujrave kryesisht, për një kam shumë të gjërë treguesisht. Sa i përket programit mësimor, mbështesim edhe programin normal, dhe thënë, të fazës së parë, po dhe për masterat, duke i krijuar kusht të studentëve që të kryen edhe punët e tyre praktike në laborator. Ajo që bëjmë neve, se janë dy fusha të ndara, fusha analizave dhe pastaj vjen interpretimi. Atëre më kryesori është të identifikosh, të përcaktosh nivellet dhe pastaj të arrish të bësh interpretimin analizave. Kështu që unë mendoj që ne këtë pjesën e parë, shkencore,
indikatorët, nivellet, e gjitha i realizojmë me sukses në këtë laborator. Jeni ju që iniciononi gjithmonë që mbështesni studentët apo shikoni ndonjë lloj interesi dhe ja lini aty në dorë projekte apo procese caktuara? Normalisht përzgjedhja bëhet nga studentët në bashkëpunim me pedagogun, ndërkohë që i mbështesin për realizimin praktik të këtyre punëve, punimeve të ndryshme që kryen. Ndërkohë dhe asistenca jonë, duke i dhënë eksperiencën tonë në lidhje me njohuritë që kemi në fusha të ndryshme, bile ne ja u theksojmë studentëve që për para se sa të filloj një punim shkencor, është mirë që të konsultojnë me stafin e laboratorit. Para prakisht, kjo është situash një shkëmbim e eksperiencme për të bërë më të mirën e mundës. Janë vetë studentët kryesisht që kryen procese laboratorike. Një ndërto ka të bëj me ekstradimin e metaleve të rënda nga bimët. Momentalisht në përbëjmë procesin e ekstradimit e metaleve të rënda nga toka, janë disa mosra që nga kanë ardhë nga një subjekt privat, i cili do të shofi se si është, dhe thënë, gjëndja metaleve të rënda në tokë në ti për qëllimet e ti. Normalisht kemi një ndër aparaturat më cilësore dhe më moderne në laboratorin tonë, që është kjo aparatura këtu, e cila bën ekstratimin e metaleve të rënda nga toka, në përmjet blokut, që është blokut djegjes, tu hidhat dhe metalet, do me thëmë pjesa e tokës, që është marë mostra, hidhat në këtë moment këtuja, edhe duke kaluar në një djegje, në një temperatur shumë të lartë, a i bën edhe ekstratimin e metalit nga toka, në një solucion, i cili më pas, në përmjet matjeve dhe eksperimenteve që bën laborator, nxjerrët edhe vlera e këtij ekstratimi. Domethënë sa shërben në ky lloj procesi që ju bëni në të laborator? Normalisht kjo i shërben subjektit privat, fermerit për të parë për të ditur se si është gjendja e tokës që ai momentalisht po do të studiojë për arsye të ndryshme që mund t'i duhen atij, si mund të janë fermat bujqësore për shembull për të parë gjendjen e tokës që ai ndodhet apo nuk e di subjektet për shembull të ndryshme, për të parë cilësinë e tokës, metalet të rënda në tokë. Është një ndër eksperimente shumë të rëndësishme për tokën normalisht, se metalet e rënda janë normalisht edhe shumë të dëmshme për shëndetin. Edhe në një fermë bujqësore, në momentin që ai do ta kultivojë atë, metalet e rënda shumë mirë mund të kalojnë edhe në organizëm edhe të bëjnë një dëmtim të asaj. Fakultetit ka më shumë se sa një vit që është përuruar dhe ka kontribuar për aftësimin praktik të studentëve, për të qenë më pranë evidentimit të problematikave mjedisore. Ne jemi studentë të cilët punojmë në laborator dhe jemi në gjendje që të gjitha analizat ne të vazhdojmë dhe të i bëjmë në laborator. Dhe sot kemi për përcaktimin e lëndës organike të tokës, atëherë ne kemi marrë preparatet tona dhe kemi përgatitur tek kemi marrë tokën, kemi peshuar tokën dhe kemi titruar me 0.2% dhe kemi peshuar 5 gram tokë. Nga kjo tokë kemi përzier pastaj me bikarbonat kaliumi për të nxjerrë lëndën organike dhe nga kjo përzier me 10 ml bikarbonat kaliumi. E kemi marrë dhe e kemi vendosur këtu tek aparati atakimit me acidin sulfurik. Dhe këtë proces, domethënë e lëm për 20 minuta, atakojmë me acidin sulfurik, domethënë dhe lëm për 30 minuta këtë proces në mënyrë që të shikojmë dhe të zbërthejmë lëndën organike. Dhe të shohim se çfarë lëndë organike ka toka. Atëherë, ky proces për përcaktimin e lëndës organike të tokës është i rrezikshëm, domethënë, dhe për këtë marrin dhe masat e sigurisë që kemi dorezat, kemi marrë edhe maskën sepse të bësh punë në këtë ambient, domethënë, ke të bësh me acide, ke të bësh me elemente të ndryshëm, domethënë që të janë të dëmshme si për ne. Universiteti Bujqësor i Tiranës në bashkëpunim me partnerët e tij jashtë vendit, veçanërisht në Universitetin Analog Europian,
janë bërë të mundur rritjen e shërbimeve për studentët në të gjitha nivelet e studimit. Shefi i Departamentit të Agromjedisit ne tregon për projektet shkencore dhe analizat lidhur me treguesit e tokës bujqësore. Parisia në këtë departament dhe konkretisht e departamentit mjedisit që ne kemi që ndronë faktin se ne jemi të fokusuar në tre drejtime kryesore. Pra, ne punën shkencore, infrastrukturën shkencore nuk e kemi parë vetëm në funksion të përmirësimit saj, por e kemi parë lidhur ngushtë, lidhur me ndihmën që kjo infrastrukturë do japi për studentët që studiojnë këtu aktualisht. Sigurojmë shërbime për punën tonë shkencore, për stafin akademik, dhe ju duhet dini, dhe këtu ja vlen të përmendet fakti, që ne kemi një numër të konsiderueshëm projektesh. Në qoftë se ju do të hidhnit një sy të dhënave statistikore, rezulton që departamenti që unë përfaqësoj ka numrin më të lartë të projekteve shkencore që implementohen në Shqipëri. Jo vetëm të financuar nga qeveria shqiptare, por edhe nga donatorë të ndryshëm. Kemi bashkëpunim pothuajse me të gjithë universitetet analoge në Europën e zhvilluar. Projekte bilaterale, projekte shkencore të financuara nga Bashkimi Evropian dhe nga donatorë të tjerë. Përveç studentëve të programeve studimi, bachelor, master, doktoratur, përveç komunitetit shkencor, unë i adresohem sidomos komunitetit fermer në zonën rurale dhe i ftoj që të vizitojnë departamentin, të shohin laboratorin, pasi ne me vendim qeverisë shqiptare jemi shpallur laborator reference për monitorimin e tregusëve të tokës bujqësore. Ne nuk ofrojmë vetëm analiza, nuk ofrojmë vetëm programe mësimore, ne ofrojmë ekspertizë. Dhe ju duhet dini që në agendën e qeverisë shqiptare, çështjet e mbrojtjes mjedisit janë prioritare, që do thotë asnjë projekt zhvillimor nuk mund të implementohet pa patur një analizë të saktë të situatës mjedisore, pa patur një plan të planifikimit dhe ku pjesa e mjedisit është parsore. Interesi i studentëve për të qenë pjesë e këtij universiteti është rritur çdo vit. Numri i femrave dominon paksa në raport me meshkujt në vërsi të fakulteteve të veçantë. Konkurenca është rritur edhe pse sipas dekanit Maçi, numri i lartë i studentëve ndikon edhe tek cilësia. Interesi i studentës sa vjen e rritet. Ne kemi pasur një numër të madh studentësh, por kjo nuk mjafton. Tani, nga sasia ne pretendojmë të rendim drejt cilësisë, dhe për këtë ne po ndërtojmë disa bërthama të grupeve të studentëve për t'i seleksionuar ato për t'i nxitur që të punojnë dhe të mësojnë të jenë më të motivuar që të për jetë vërtetës. Numri i deri tanishëm i studentëve ka ndikuar paksa do të thoja negativisht drejt cilësisë. Dhe prandaj ne po mundohemi tani që të gjejmë rrugë të përshtatshme, duke ndërtuar këto grupe të veçanta mësimore që të kemi një rritje të cilësisë së tyre të studentëve. Interesi vjen duke u rritur. Sigurisht kjo vjen edhe nga shtimi kërkesës llogarisë të stafit pedagogjik, por edhe mirë kualifikimi i stafit pedagogjik ka çuar në rritjen e cilësisë. Një pjesë e mirë e pedagogëve tanë janë diplomuar jashtë në universitetet perëndimore dhe janë kualifikuar atje. Një pjesë tjetër të studentëve ne e kombinojmë në mënyrë të tillë që të nxisim të aplikojmë për nivelin master në universitetet perëndimore
me ato që kemi lidhje, është një nga përparësit e fakultetit ton që në marrëdhëniet internacionale ne kemi lidhje pothuajse me të gjithë universitetet e rajonit, të flas për fakultetet bujqësore. Edhe në Europë kemi lidhje me shumë shtete të Europës Perëndimore, por gjithashtu edhe në Shtetet e Bashkuara ne përsëri kemi lidhje të kësaj natyre. Dhe këmbime pedagogësh dhe këmbime studentësh ne bëjmë pothuajse çdo vit. Pretendojmë që ky numër të jetë në rritje. Duke qenë se jemi në Fakultetin e Mjedisit, padyshim që politikat kryesore janë në favor të zhvillimit të këtij të fundit. Projekti ullishteve dhe arroreve, e iniciuar nga qeveria shqiptare, është përkrahur që në fillim nga drejtuesit e universitetit. Me njërë pas iniciativës së ndërmarrë nga qeveria shqiptare për implementimin e projektit kombëtar të ullirit, si një projekt me impakte të mëdha kombëtare, Universiteti Bujqësor i Tiranës dhe konkretisht Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit u bë pjesë përbërëse aktive për implementimin e këtij projektit. Ne kërkuam që në këtë projekt Universiteti Bujqësor jo vetëm të jetë një qendër referencë për prodhimin e këtyre fidaneve, por të jetë edhe qendër referencë për prodhimin e atyre fidaneve ku garantohet në mënyrë absolute pasurtia fitosanitare dhe vërtetësia klonale e këtyre varieteteve. Universiteti Bujqësor dhe konkretisht Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit, ku është institucioni implementues për këtë pjesë përbërëse, ka ngritur një serë e cila është me një nivel bashkohor teknologjik, nga ku bëhet e mundur prodhimi i fidaneve autoktone, kryesisht për Shqipërinë e Mesme. E themi me kompetencë shkencore që të gjitha procedurat teknike për prodhimin e këtyre fidaneve janë thellësisht shkencore. Puna jonë ka filluar fillimisht me seleksionimin klonal të këtyre varieteteve, por duhet të dim që në seleksionimin klonal duhet kemi vërtetësinë mbi këto varietete. Kështu që Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit nëpërmjet laboratorëve shumë të thellë, laboratorëve special që ka bërë të mundur vërtetësinë e këtyre varieteteve klonale bazuar në analizat thellësisht molekulare. Një projekt tjetër që ka të bëjë dhe që është në këndvështrimin e projekteve që keni është ka të bëjë me arroret. Ku konsiston ky projekt? Patjetër, dhe ky projekt i cili i iniciuar nga qeveria shqiptare si një projekt me impakte në ekonominë tonë, Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit është pjesë përbërëse dhe mund të them që është lider i aspektit shkencor në implementimin e këtij projekti kaq të rëndësishëm për ekonominë e vendit tonë. Perspektiva e zhvillimit të zonave rurale, duke përgatitur specialistë që njohin mirë tokën, pyjet, bimët, ujrat, ajrin e mëxher, është një ndihmëse e madhe që ofron tërësi Universiteti Bujqësor me fakultetet dhe degët e tyre specifike. Departamenti i agromjedisit mbulon çështjet e tokës, pra do të thotë të analizave të tokës bujqësore, të menaxhimit të burimeve toksore, mbulon çështjet e ndotjes mjedisit, ndotjen e ujit, të ajrit, mbulon çështjet e trajtimit të mbetjeve dhe nuk ngelet këtu, por merret edhe me hartimin e politikave të caktuara, të skenarëve të ndryshëm. Ju duhet dini që kemi është një staf nga më të kualifikuarit, do thosha, jo në nivel universiteti, por nga të gjithë universitetet publike shqiptare, nga 17 staf akademik, departamenti ka 12 full profesor, dhe të gjithë me një eksperiencë të konsiderueshme në fushat e vetë të ekspertizës. Çështjet e zonave rurale, çështjet e bujqësisë shqiptare, janë sot të konsiderueshme. Megjithatë, mendimi im i mbështetur në ekspertiza të ndryshme, i mbështetur në konsultimet apo në takimet të ndryshme që ne kemi me fermerë, me komunitetin lokal, është i tillë që bujqësia shqiptare sot ka ardhur dhe është në stadin e ndryshimeve nga sasia drejt cilësisë. Pse e them këtë? Fare thjesht, ju duhet dini, dëgjuesit tuaj duhet dinë, komuniteti fermer duhet di
Komiteti Rural duhet di që sot ne jemi përballë konkurrueshmërisë. Pra nuk bëhet më fjalë për produktivitet, bëhet fjalë për konkurrueshmëri. Dhe konkurrueshmërinë e ndan cilësia. Konkurrueshmërinë e ndan certifikimi. Po ju marr vetëm një shembull fare thjesht, shumë interesant, por që fermerët, komuniteti fermer duhet ta fiksojë mirë. Sot jemi në një fazë të tillë ku zhvillimet kufitare, ndërkufitare me fqinjët na lejon që fermeri jon të shesi, të tregtoj, të eksportoj mallrat e veta, produktet e veta në tregjet e këtyre. Por që të tregtosh, duhet që të plotësosh disa standarde. Duhet të kesh certifikatën e origjinës. Certifikata origjine e cila nis me kryerjen analizave të tokës. Është kjo certifikata origjine e cila pastaj të garanton që ky produkt që ti ke në treg është cilësor. Pra shumë e rëndësishme të theksohet sepse ne shikojmë sot një interes të jashtëzakonshëm të këtyre aktorëve që vinë, interesohen, kanë filluar kërkesat dhe shikoj vërtet që fermerët shqiptar, pronarët që merren me këto aktivitete kanë filluar të thrasin, le të themi, konsciencës së tyre dhe nevojës për t'i patur këto lloj standarde. Mbrojtja e bimëve në shkallë kombëtare është një politikë me rëndësi madhore dhe duhet të shërbejë si një mesazh sensibilizues për të gjithë aktorët social. Sipas zotit Shahini, bimët analizohen për pastërtinë e tyre fitosanitare në mënyrë që të mos jenë të dëmshme. Kjo pasurti konsiston pikrisht në marrjen e copave dhe nëpërmjet analizave që ne kryejmë me laboratorin ton, të referencën laboratorin e mbrojtjes bimëve, garantojmë dhe bëjmë të mundur vërtetësinë mbi pasurtinë nga smundjet virusale, smundjet bakteriale, smundjet korpullore, pra pasurtinë totale fitosanitare. Kështu që sera, që është pjesë përbërëse e këtij projekti kombëtar, është vendi ku ne kemi një garanci absolute jo vetëm në prodhim, por kemi dhe një garanci absolute në vërtetësinë klonale dhe në vërtetësinë fitosanitare. Fakulteti i Bujqësisë dhe Mjedisit dhe konkretisht Departamenti i Mbrojtjes Bimëve tashmë është departament referencë në shkallë kombëtare, duke qenë pjesë përbërëse e implementimit të shërbimit kombëtar të mbrojtjes bimëve. Në këtë departament tashmë bëhet e mundur që të kryejnë të gjitha analizat fitosanitare në shkallë vendi, jo vetëm për materialet bimore që vinë nga jashtë, por edhe për materialet bimore të cilat të prodhohen në kushtet e vendit tonë. Nëpërmjet këtyre analizave fitosanitare, garantohet pasortia fitosanitare e të gjithë farave dhe fidaneve, si një nga hallkat më të rëndësishme për skemën e certifikimit, dhe si një ndihmës shumë e madhe për entin shtetëror të farave dhe fidaneve për certifikimin e farave dhe të fidaneve. Kështu që tashmë Departamenti i Mbrojtjes Bimëve bën të mundur verifikimin e pasortisë fitosanitare në shkallë vendi si një kërkesë thelbësore nga institucionet e Bashkimit Evropian për afrimin e Shqipërisë në këtë kuadër. Po përse këta student kanë zgjedhur të ndjekin studimet në fusha të caktuara që lidhen pikërisht me mjedisin? Fakultetin e zgjodha ma udhëzun të miqtë e mi dhe zgjodha pikërisht degën e mbrojtjes së bimëve. Aktualisht jam master internacional ndërkombëtar për mjekësinë e bimëve dhe vazhdoj studime po në këtë degë. Të duket e vështirë si degë? Asnjë problem? Po ka vështirësitë e veta si çdo fakultet, po me po të studiosh ja arrin. Po, si e shikon perspektivën në tregun e punës, ku shumë shpejt do të jesh në tregun e punës? Perspektiva e tregut të punës, mundësisht ki fakultet ka një gamë të gjirë për të ofru mundësit të punësimi, që nga fshati drejt tek ministria. Dhe kjo më duket e përshtatshme. Pra ka shumë mundësi punësimi. Të merë me bimët ka qenë gjithmonë një pasionim, i ardhur nga baba im, sepse i kam baruar në këtë profil, edhe tani ka për një
farmaci buqësore atje ku unë jetoj. Edhe kjo ka bërë që unë t'jeme apasionuar më shumë drejt rritje së bimeve, edhe pjesa farmacisë është pak më ndërlikuar dhe jo se nuk më pëlqen shumë, por të rris bimë dhe të rris lullet është pasioni im. Po, cila nga këto e shikon si më të mundshme për tregun e punës dhe që do të përshtatej më së miri ty? Tani farmacia bujqësore për mua personalisht është arritur, deri tani ku jam, unë tani jam në master. Por me sa kam parë më pëlqen edhe shumë pjesa e edukimit. Besoj se do jetë një prioritet im, nuk e di sa ta arrij këtë pjesë. Këtë degë kam zgjedhur me pasionin tim që kam dëshirën e madhe për bimësinë, si për prodhimin, ashtu edhe për mbrojtjen ose qarkullimet bujqësore, edhe për shembull të kem edhe një këshillues bujqësor për fermerët, duke parë që vendi jonë, vendi Shqipërisë është vend bujqësor, vend më i prirur për bujqësinë se sa për industrinë, dhe kjo është pasioni im që të jem një këshillues i mirë bujqësor, për shembull në një fermë ose në një komunë ose në një bashkim, nëse më jepet edhe mundësia edhe në Ministri të Bujqësisë dhe Mjedisit. Programet e studimeve profesionale pas arsimit të mesëm, të cilat zgjasin deri në 2 vite, janë një mundësi tjetër për tej bachelor, master dhe doktoraturë. Ne po mundohemi që specialistët që dalin në këto kurse një apo dy vjeçare të kenë pa tjetër një background profesional praktik. Le themi, te kombinojmë dhe me studimet e nivelit master profesional, për shembol për ato që kanë marru sistemin bachelor, për arsye se një urit praktike që do të marin në pranë fakultetit tonë, këto specialistë do t'jenë të aftë, pa tjetër që t'i shërbejnë praktikisht sektorit të bujqësisë në kuadrin e fermës së vogël. Kjo është ajo që ne pretendojmë. Por nga ana tjetër, ajo që ka është më rëndësishme, nuk është vetëm le të themi kualifikimi i stafit apo i studentëve nëpërmjet këtyre tre niveleve, pa pasur parasysh zhvillimin e projekteve të mëdha, të cilat mund të jenë projekte që janë të lidhura me universitetet në rajon në Ballkan, por edhe universitetet e tjera europiane, pra që punojnë si fakultetet në sektorin e bujqësisë, pra që nxjerrin student. Këto projekte që kemi ne deri tani janë projekte të financuara nga Banka Botërore, janë projekte të financuara nga Komuniteti Evropian, madje do të thoja një nga programet kryesore është programi Tempus, me të cilin ne jemi shumë të akomoduar dhe të familiarizuar. Vazhdimisht ka 15 vjet që ne aplikojmë dhe fitojmë projekte të programit Tempus, dhe këto projekte Tempus mbështesin patjetër zhvillimin e kurrikulave të fakultetit tonë ndër vitet, qoftë në nivelin bachelor ashtu edhe në nivelin master. Nëpërmjet këtyre projekteve ne kemi pajisur më së miri laboratoret tona, infrastruktura e fakultetit tonë për sa i përket mbështetjes logjistike, pra me bazë materiale, qoftë dhe me aparaturat të ndryshme laboratorike për të mbështetur edhe aspektet e mësimit, por edhe ato të shkencës. Fakulteti ynë është i mirë pajisur me këto laboratorë dhe me këto pajisje, dhe mund themi që është në avanguardën e gjithë fakulteteve tjera. Sot duhet të dish të zgjedhësh arsimimin e duhur universitar, ndër të shumtët që ofrohen në treg. Të kesh një diplomë universitare është dëshirë e çdo kujt, dhe ndoshta jo më një luks si vite më parë. E rëndësishme është të kuptosh se cilat janë prioritetet e tua, sidomos në vitet kur je student. Çfarë synoj për të ardhmen time? A më garanton fakulteti një mundësi punësimi? Kjo është pyetja ndaj vetes.